Përshëndetje të nderuar miqtë e mi, doja të komentoj këtë fotografinë sepse nuk e pas kam parë mirë. Do me thënë, Xeni dhe Rizarta para 2 orësh pas kanë qenë në Santa Lounge, një lounge në Tiranë, do me thënë një lounge tjetër, një lounge bar, dhe nuk janë në klubin ku do të performoj Gjesti. Unë jam shumë i bindur që të paktën Xeni do të jetë prezent sonte në natën ku Gjesti do të performoj për shumë arsye, sepse e ka mbështetur jashtë mase shumë dhe ka qenë një mik i vërtet i Gjestit. Edhe në natën kur Gjesti ka fituar, Xeni është gëzuar pafund për suksesin e tij. Më çudit fakti, më befason fakti pse asnjë nga banorët e Big Brotherit nuk kanë postuar asnjë gjë, por jam shumë i sigurt që Xeni së shpejti do të nxjerr video dhe momente nga klubi ku Gjesti sonte do të performoj për herë të parë në Escape Club në Shqipëri. Gjesti ka publikuar videon e fundit që gjithçka është gati, gjithçka është në rregull, vetëm mbetet momenti për të nisur një festë shumë të bukur.